Sot në ditën e fundit të muajit të Ramazanit, skuadrat e superiores përgatiten për sprintin final kur ka mbetur edhe 4 javë. Asnjë rast ka arritur dhe as ka gjë të sigurt sa i përket objektivave. Ky muaj i shenjtë ka sjellë një qetësi që pasqyrohet edhe në rezultatet pozitive veçanërisht tek skuadrat e kryeqytetit. Lojtarët e secilave janë përballur me sfidën e agjerimit veçasaj sportive. Pak e vështirë, mirë po është një muaj shumë i shenjtë ku gjithmonë e presim ne besimtarët musliman dhe mendimin e Zotit ja dalim, edhe pse është pak nxehtë. Sigurisht që një muaj si ky shfrytëzohet edhe më tepër nga besimtarët për lutje dhe për shprehjen e dëshirave veçarritjeve të ndryshme në jetë. Jo vetëm tani dhe kur nuk kemi në muajin e Ramazanit ne bëjmë dua normalisht. Dhe për pjesën e futbollit. Direkt në ne mbas tre vite shkojmë dhe çelim iftarin, s'na ka ndikuar shumë. Si e përballuan lojtarët të sprovë në një sezon jo normal dhe me ndeshje çdo 3 ditë? Ndeshjet po zhvillohen gjithmonë pasdite, është shumë e vështirë, kështu që atë ditën e ndeshjes e prisha xhirimin. Unë vetë jam besimtar, por nuk jam praktikant dhe kurse si nuk do të hy tek lojtarët për të thënë që ndërpritin ose agjerimin. Ato janë profesionist, nuk e kanë ndier, por meritojnë respekt që po agjerojnë dhe po luajnë futboll. Kanë qenë në formë optimale, e tregojnë edhe rezultatet e këtij muaji që me thënë drejtën kemi pas një curi pozitive, por gjithmonë duhet pat kujdes që mos synojmë edhe objektivat e klubit, mos të krijojmë edhe probleme në opinionin publik. Ditën e ndeshjes, shkunat e kanë ndërprer agjerimin. Po si shihet një agjerues në një skuadër futbolli? Po na respektojnë shumë si bashkëtarë, si trenerë, gjithmonë edhe na thojnë po e patet pak vështirë, mund ta ndalim edhe stërvitjen. Kështu mirë, po e vazhdojmë stërvitjen si gjithë tjerët sepse edhe jemi mësuar. Ky Ramazan besoj është më ndryshe se të tjerët, jam larg familjes. Nga ona shpirtërore normal që ndihesh më mirë dhe e din që po bën diçka, po bën veç për Zotin, e kupton? Edhe kjo të bën mundje mirë, edhe po ngriti jeta lart, ulë poshtë fantë Zotin.